për shëndetje fëmi të dashur. Sërish jemi bashkë me mua mësusën Gjejlane Alio. Ne sot do të mësojmë për lëndën Gjua Shqipe në klasën e 4. Njësia mësimore të cilën sot do të zhvillojmë është dashuria për kafshët faqe 29. Pra njësi mësimore të cilën ju të gjithë do të dëshironi edhe do të pëlqeni. Cilat janë kafshët që i kemi në mjedisin ton të afert. A i duan fëmijët kafshët, po pra të gjithë fëmijët i duan shumë kafshët. Kafshët të cilat egzistoj në mjedisin ton të afert janë lopa, delja, kali, gomare, gjeli, pula, qeni, mafja, lipuri, fëmi të dashur, e dini dhe ju se ka ende kafshët të tjera shtëpjake, apo kafshët të buta të cilat jetojnë afer neshë. Cila është kafsha ime e preferuar? atëherë sigurisht ju do të shpreni mendimin e juaj dhe dëshirën e juaj, cila do të ishte kafsha juaj e preferuar. Të shofim se shka na të regon Lisi. Lisi të regon se qeni është kafsha e ti e preferuar. Përse është kafsha e ti e preferuar? A i thotë se mua më përqen qeni, sepse është mik besnik i njeriutë, dhe është shumë i dashur. Me të mund të luash, të vjen pran, kërkan të ledatash dhe ti ndihesh si kur ke një mik shumë të qmuar. Mirë po, ja shqip një nëzënsit në klasë qëfar po bisedonin, po bisedonin për qenët e tyre që kishin në shtëpit e tyre. Në zënësi i parë, Thotë, gjime, qeni jim është shumë i mirë, a i është mësuar në shtëpinë tonë dhe nuk bën pra pësina. E di kuj ka vendin e vetë pjetjes dhe të ngrënjes, nuk le shumë, ka qejtë të luaj me mua. Fëmijë tjerë i trembë, por nuk i kafshonë, unë kujdesem shumë për pastërtin e ti. Nëzënësi i dytë bashkë bisedan. Edhe qeni im është i mirë, por është pak qaraman. Gjithë ditën le pa pushim dhe gjyshi shpesh mërzitet. Një dit a i tha, se nuk duhet të mbaj më branda në shtëpi, por të afutim në një kolibe. Kafshët nuk duhet të flena në një banis me njerëzit. në i të rejtë reagoji. O quna, e kini parë qenin të? Sheni sa të bukur e kam, pa leta sheni kur vrapan dhe kërcen, është shumë i shpejtë, ta mamë si ata qenë që, që dalin të reklamat e televizorit. Bledi më ka thënë se është qeni, mëj mirë që ka parë dheri më sotë, edhe unë ashtu mendoj. Edhe në zënësi 4 mori pjesë në këtë dialog, po ju, se keni pa qenin tim, a jeshtë i bardhë, si kur ka ardhur nga poli i veriut, është edhe shumë i pastër, ka ca veshtë të gjatë, me të cilët dë gjënë, gjdo lëgjurme. Thonë se është racën nga qente e kufirit, kur të rritet edhe ca, do të konkuroj në garat, që zhvillohen në shkollën e qenve, me sigurit do të fitojnë. Pra, thëmi të dashur, si i kuptoni ju këto mendime të thëmive? Nëse marim vendimin për mbajtjen e qenit në shtëpe, qëpar duhet të bëjmë? Pra, duhet të dim. Filimisht, duhet të ullumtojmë për të mësuar shumë mirë për karakterin, nevojat, mënyrat, si duhet trajtuar qenit por edhe të zbatojmë regullat në praktik. Duhet të dimë se qenë të posa t'i marim, duhet vakcionuar, njekuar, ushqyar, t'i pastroj mirë ata dhe mjedisin ku qëndrojnë. Për a i shifni në fotografi, njëku duke e kontroluar, veterinari duke e kontroluar qenën. Po ashtu, zdo dit duan të shetisin në vendet të hapura, në përpache, ku të kenë mundësi të nuhasin mjetisin, të vrapojnë sa andej e këndej, të kryenë nevojat fiziologike dhe të luajnë me qenë të tjerë dhe njerëzit. <kuh> një qenë, veçanërish një qenë i madhë, ka nevoj për një hapsir më të madhe, gjë që shpesh herë bët një problem shqetësues për pronarët. Pra, këto ishin mendimet, pra, se para se të marim një qemë, si të përgatitemem, qëfar duhet të dim dhe qëfar jemi të gashem të bëjmë për ta. Pytja është, a mendoni mendonis është në regullë të mbajmë qenin brenda në shtëpi apo në banis. Kush me ndonë për po, do të jep argumentet e ti, pra përse duhet të mbajmë qenin në shtëpi dhe në banis dhe qëfar të mira kem. Kush është për jo, po ashtu do të argumentoj përse nuk duhet të mbajtur qeni brenda në shtëpi dhe në banesë. Në vijim, thëmi të dashur, kemi shprehur disa folje apo disa veprime të qenit. Pra qeni, kërkon të ushqehet, të pastrohet, qeni është edhe i dashur për njeri unë, mbron, mipon nga njerë dhe sulman, kërkon kujdes, ndiman edhe njeri unë, argëtohet, le, vrapon shpejt, Mirë po, i ka dhe disa tipare shumë të bukur a qeni. Êshtë larkëpamas, shikon, dëgjan të dëgjuarit e ka shumë më të lartë se tek njeri u, po ashtu edhe në hatin e ka shumë më të lartë se tek njeri u. Pra thëmi të dashor, dhe tyrë shtëpje, dhëtë të bëni përshkrymen e qenit. Mirë po, ja që edhën e kam bërë një përshkrim të qenit, Sikur që ma kam armendja, qeni është të kafshë shumë e bukor, qenë të kanë gjyra të lojlojta, të gëzofit të tyre, kanë synë gjyrë kafeje, të kaltër, të zinja, në hiri, unë të vogël, gojtëm vogël, apo të madhe, varsisht masis që ka qenim qëndë kanë veshë të mpretë për të dëgjuar shumë më shumë se një riu, kanë katër këmbë, vrapon shumë shpejt, qëndë kanë nuhatje shumë më të lartë se një riu. Ata duan të kinë lirin e vetë, të shëtisin në përvendet të hapura, të nuhasin si edhe të zbaviten me njëri qitrin. Pra thëmi të dashur, edhe ju ta bëni një përshkrim të qenit të cilin e keni parë më shpesh edhe të cilin e dani apo e keni pranë vetës. Pra fëmi të dashur, shpresoj se e keni mbitur të knachur me njësin mësimorit të cilin e zhvilluam për kafshet të cilat i duam shumë. Falim derit dhe miru pafshim në takimin e radhës.